Që ka unë jam, o, së më fëtëm të i patë mi? Jo, për jo, nuk ka lidhje me shumë. Do më thënë... Êshtë e qartë! Duket mu, duket sigur jesh shumë, do t'jesh kudo, do t'jesh në çdo vend, do t'jesh tek gjithë. Dhe kjo është gjë mirë, se kjo është natyra jote. Base Mejtoni do me u pozicionu, do me shnu territorin. Base do me kuptu, dhe me njofë njerëzit në base, sepse në këshu mund të njofësh njerëzit, se si njefë do të ndryshë, se s'ke si njefë. Po ti... Mendoj se këtë shënuar që teritorin që unë jam ky, jam, me thënë, kam këtë karakter. Me ndoj unë, më falë që të thashë. Jo, po s'ka lidhje me ndimi, është... Kurse unë për vete... Ok, me pranoj me ndime. Nëjse, Rita më kanë ndikuar pak nami. Por edhe unë e mendoj që... Unë jam pak si... Jam pak si në Roza, në kuptimi që unë... Por edhe unë mendoj që pak po esforconi edhe ju vetën, duke analizu që shpia ka shumë kamera, jo, unë se kam pas këtë farë. Kishtë ajo punë tani, unë do isha ullë këtu, e lame, ndosh dhe me këtë të mishën me... Pa, pa. Ndosh ta, po dhe... Ti ishte ajo, që në vrasë në dhe të përmë. Që e shef se cili, me se cili... Jo, me jo, shkëm. Me ditë tana, normal që kuptohet gjithë qka... Me gjitha të kjo jotja shumë e mirë, dipse se imagino të ishin gjithë këshu qilë dhe të ishin gjithë këshu, do më thonë kuptimin... Duhet njerëz që tjenë, duhet dhe një që tjetë pak... Ka njerëz që e ka me karakter që flasin me tonalitet të lartë. Një ndërta është Juli për shumë. Unë e jo, unë e jo... Unë e se... Një më mija... Fletë që ta gjyde... Po pra, është mësuar, po... Të rishti... Ska li, dhe këtër Juli, këtë folim për Juli. Po... E Ulim, Julim... Po nga... Të flasë edhe me Julim këtë gjë. Se cili karakter e kom një në vetë. Unë vetë të thashë, sot më me konë ti... Kurse ti nuk je ashtu. Jo, unë i qitë. Ti, me sot kam pa në për emisione, ose në për... A ko njeri ma hiperaktiv në emisione, sot. Po ti edhe kur bë bitë dhe kur kënoje... Po nuk është puna. Aktiv, besoj. Po natyresh, mërë se muzika është... Besoj, pra, do më thënë, besë... Kur bënë, kur... Adrenalin është muzika, kjo e dënë vetë muzika, e përjetën vetë muzika. Ta thash dini, një dit njeri ju mund me qenë... Por të kam pa me një dy intervista, nuk e di diku, do me thënë që je më... E që thash a jëmë që... Në ku? Pa që më pulla? Edhe në why not, që më shumë... Po që a qua në kull, se shumë... Jo, pre, se mos kush kull, se kull nuk ka lidhe, kull, sigur e pak më i qetë, më... Më i qetë, fixe dhe dhe... Më i distancuar, po do me thënë. E, mba, se pa. Jo, pre, friendly, une, jam... Shiko, unë kam përshtypjen që... Shiko, në base ishte dita parë, në base ishte qikë shu, që s'doj me i taku, me i njofë gjithë njerëzit edhe... Jo, për... Base ka të bëjë që mund t'jesh në shpi për shumë, ka që, okej, jemi shpi, this is home edhe... Je... Nesë në kësa, e okej, apo më djesh okej ti, e okej. Jo, mërë mirë, është që është regull. Dhe gjëmë vlasë që se kesh të da thonë. Një dit njëri ju mund me konë shumë hiperaktiv, një dit mund me konë shumë një muzikën, një dit mund me... Një dit në është anina, një dit në është a prava. Vetëm se këtes duhet me e përdorë, për shumë, se në jenë njëzit e përdorë. Spolen me dëgju. Një dit, zde gjënë se ti që s'le me dëgju. Një dit mu i me shku me nejnë vesh në palestër që atje, dhe me asë një onën për juve... Po ti së të leti, do vishti atje, di unë. Ti do vishti... Si që tash që univa me ullë Rozen, edhe me pas një bisit shumë serioze. Pa më farë dhe me. Se mos, më farë. Sigur që e ullë a Rozen edhe më dok e mërzitur, më dok një farë edhe undiva... Mërzitur shpejt, po ku ka njerës ullë rasin shumë, më kam për qefë të sit back and enjoy it, sëpse kemi gjithë në ditë para, do vide momentin... 4 muaj, maraton është, maraton. Do vide momentin që do ullë rasin... Edhe për me marë, Rozë me thonë gjanë... Gjanë, po mdogër që pak i mërzitur. Edhe kjo me thonë... Unë e pitre këtu, unë shpi... Unë nuk besoj që ti e kuptonë do të mërzitjen që ditë në qorë të para, si s'kuptohet. Po tre gëmbre, vedrimi që... Hajde, hajde këto. Hajde. Po e qa keti si i mërzitur, ja? Po la, më pësit la... Këtë që të mërzitur nga këni. Si ka arbali gjem duke. Do në e pal brekën. Kam treja. Do në e pal brekën, e pal tuta. Po ti s'ka na robat ashtë ti?